Aty ku ju dha Amini, gati 2 muaj më pas po i hiqet. 27 votat e sajentes në kuvendin komunal në Prishtin ishin të mjaftueshme për të shfuqizuar vendimin për këmbim të pronave komunale në Prishtinë e Re me ato private në Badoc. Lidhja demokratike që ka pushtetin komunal bojkotoi votimin, por përkraja opozitës dhe partiz demokratike, me të cilët LDK bashkëqeverisë të rrëzuan vendimin. Nuk mendoj që komuna ju ka borç pronarve të pronave private t'ju ndroj tokat parsytuar interesin publik. Si të palit shumë vendimin e shë edhe vetë vendosje. Nuk bëhet dhe nuk duhet të bëhet këmbim pe pas fillimisht vlerësimin financiar nga organi kompetent, në këtë rast nga Departamenti Përkas i Ministrisë së Financave. Pushteti ka mungul që këtë proces se ka nisur vet. Ky vendim ka rrjedh nga një proces i cili ka fillu nga qeverisja e kaluar. Pakor pasi bashkë me opozitën ja shfuqizuan vendimin, bashkëqeverisës i të drejtanishëm të Ramës nga PDK, e lanë atë vetëm në pushtet. I pari kësaj partije në Prishtinë Uran Ismaili lajmëroi se nuk do të vazhdojmë koalicionin e qeverisjen e cila tha se dëmton interesin publik.